Duhet shumë për të imagjinuar se zoti i drogës, kolumbiani Pablo Escobar, duhet të përballej me rival të frikshëm për kontrollin e trafikut të drogës. Griselda Blanco ishte një grua që ka një efekt caktuar, sidomos në një mjedis thellësisht të dominuar nga meshkujt, si ai i karteleve mafioze të Amerikës së Jugut të viteve 1970. Dhe historia e Griselda Blanco është pikërisht aty për të na thënë të kundërtën, grua nën për mbi të gjitha kumbare. Ajo ishte një nga boset më gjakatare të gjitha kohërave. E lindur në vitin 1943, në Cartagena në Kolumbi, Blanco u rrit në një qytet ku shkalla e vrasjeve thuhej ishte aq e lartë sa fëmijët e kalonin kohën e tyre duke hapur gropa për trupat e mbetur në rrugë. Në moshën 11 vjeçar, në një grup shokësh, ajo rrëmbeu një djalë 10 vjeçar nga një familje pasur. Ata kërkonin shpërblim, por kur u bë qartë se familja nuk ishte e gatshme të paguante, shefja e vogël qelloi viktimën duke kryer krimin e parë të tmerrshëm në një seri të gjatë. Në moshën 14 vjeçare ajo la shtëpinë nënës së saj për t'i shpëtuar abuzimit të njërkut, duke u endur rrugëve derisa në mesin e viteve 1970 emigroi në New York me bashkëshortin e saj të dytë, Alberto Bravo. Atje ajo filloi të merrej me tregtinë e kokainës, duke mbledhur një listë klientësh që përfshinte yje të Hollywoodit dhe atlet të famshëm. Dhe kur FBI e vuri re, ajo u zhvendos në Miami, ku ndërtoi themelet e perëndorisë së saj, sipas Deas. Kumbara arriti të kishte deri në 600 persona në listën e pagave. Miami rreth viteve 70 ishte gjithashtu një zonë gjuetie për Pablo Escobar, i cili shpejt u përlesh me bosën në një nga luftrat më të përgjakshme mafioze që ka ndodhur ndonjëherë në tokën amerikane. Rolin e mbretëreshës së trafikut të drogës, Blanco e fitoi fal pamëshirshmërisë së saj. Megjithatë, është vështirë të llogaritë saktësisht se sa njerëz humbën jetën nga kjo përleshje. Pëlqente filmi Kumbari. Blanco e adhuronte ai shumë filmin Kumbari të Francis Ford Coppolas, sa i quajti djalin e saj të tretë, Michael Corleone. Me zgjedhjen e këtij emri, Kumbara shpresonte një të ardhme të ndritur kriminale për djalin e vogël, por parashikimi i saj doli i rrem. Babai Michael dhe vëllezërit e tij më të mëdhenj u vranë të gjithë para sa ai të mbushte 16 vjeç. Dhe nuk kaloi shumë kohë dhe ajo vetë u dënua me dekada pas hekurave, duke lënë Michael të vogël në kujdesin e gjyshes së tij, nga nëna dhe kujdestar të tjerë. Përveç të qenit kumbare, Griselda Blanco njihej dhe si Vejusha e Zez, titulli i serialit televiziv të frymzuar prej saj. Pseudonimi i rrjedh nga akuza për vrasjet e urdhëruara, gjithashtu dhe për vrasjen e tre burrave të saj. Në historinë e krimit, Blanco nuk njihet vetëm për mizoritë e saj, por edhe për krimtarinë e saj. Sipas Miami New Times, dyshohet se Blanco krijoi një linjë të brendshme me ndarje sekrete për ruajtjen e drogës. Për ta bërë këtë, ajo shkoi aq larg sa hapi një fabrikë prodhimi për të brendshme në Medellin, e përkryer për trafikun e drogës. Por kjo nuk ishte vetëm një risi. Blanco solli idenë e përdorimit të vrasjes me motocikleta në SBA, dhe për më tepër, në vitin 1979, ishte ajo që orkestroi atë që hyri në histori si masakra e Dadeland Mall në Miami. Tre vrasës të armatosur në një furgon të pajisur si karrocë lufte, vranë dy burra dhe plagosën një të tretë brenda një dyqani pijesh alkolike, duke qelluar dhjetra e dhjetra të shtëna në pak minuta. Ishin këto masakra që krijuan reputacionin e Miami të viteve 1970 si qyteti më i rrezikshëm në botë. Kumbara u arrestua në vitin 1985 dhe kaloi rreth 20 vite në burg. Ajo u riadhesua në Kolumbi në vitin 2004. Në burg ajo më sa duket ju afrua fes, duke u bërë një krishterë rilindur. Në 3 shtator të vitit 2012, Blanco, teksa ishte në një dyqan mishi në Medellin, së bashku me nusën e saj, një burrë me motor ju afrua dhe i qelloi dy herë, duke e vrarë me metodën që për ironi ajo kishte zhvilluar vetë.